Kemi filluar një lloj analize, kemi bërë një seancë të parë të analizës apo madje të dytë të analizës së këtyre ekipeve kombëtare. Do ketë ndryshim pothuajse të gjithë stafeve të ekipeve të moshës. Kjo ishte një deklaratë dhënë nga presidenti i FSHF-s Duka para ndeshjes me Skocinë, kur ai pyetej në lidhje me analizën që duhej realizuar për ecurinë e ekipeve kombëtare gjatë kohëve të fundit. Kreu i federatës e kishte paralajmëruar një furtunë të tillë tek ekipet kombëtare, dhe kjo është bërë realitet të hënën, ndërsa prezantimi para medjave u bë këtë të martë paradite. Ndryshimet prekën thuajse të gjitha nivelet, që nga U15, U17 dhe U19. I vetmi që i mbijetoi kësaj furtune ishte trajneri Shpresave Alban Bushi. Kështu më konkretisht, Vlonjati e qeri me Mushaj u zëvendësua tek U15 nga Arman Damo, ndërkohë tek U17 në vend të Xhamal Muste Danagic do të jetë Shkodrani ish lojtari kombëtar Elvin Beqiri, i cili deri tani kishte qenë në stafi teknik me trajnerin Boshnjak. Ky fundit gjithsesi qëndron në FSHF me një tjetër detyrë, atë të drejtorit teknik të ekipeve kombëtare. Edhe Erion Bogdani u shkarkua nga të rritë, teksa U19 do drejtohet nga Neville Dede, i cili së fundmi ka qenë trajner të kombëtarit e femrave. Lëvizjet në stafe teknike të ekipeve kombëtare duket se kanë qenë një zgjidhje e detyruar, përsa ko rezultatet e kohëve të fundit kanë qenë një katastrofë e vërtet.